Γερμέτα κορκόμ, κορδάλι πανάγου, για κονέτα εκρήμι, και καντοτούαρ με κουτές, βάς με κρεμινίζει με τι. Δάσουρ προδεστούς, έχει με πάρει γερμέτα τον τι, το δάς δε βοή οφέρτα, να σερβίρ σχετσί, δε δασουρί, πορτέ μπον με σχετσί με το μαξιμάν. Έχει με πάρει να σερβίρ μισή δε δασουρί, πορτέ μπον με γιου ρέτιες παπάρ. Έχει με πάρει τη βίδε σεάνσαρε, edhe t'i vidhet parlamentit. E kemi parë t'akuzoj, por të e bënë si akuzuar, dhe jo si akuzuar. E kemi parë që t'mbrojët në mënyrë që sharake, me humorin e qenurit kryetari parlamentit. Pra ndaj në sot, përdojmë, që a i t'argohet nga drejtimin të parlamentit, që a i t'i dozohet si t'i tjere të drejtsinë. Sigurisht, Meta bashkë me Rama, i ka bërë sot përshqesh, Uratën më të shëmtuar dhe më të keqe shqiptarve, i kanë bërë një qeverisje kriminale, dhe brënda kësaj qeverisje kriminale, njëri është arkitekti i krimit dhe tjetëri është dora e zgjatur e krimit. Dhe të dy janë të pushtuar nga pushteti i verbër dhe nga dëshira për të ushtruar dhunë për qytetarët, si që kanë dëshmuar deri më tani. Sigurisht, sot të gjithë shqiptarët shojnë, që varfëria, njerimi, është ullur këmkryq, dhe sot njerëzit e thjesht bëjnë hesap për bukën e gojës, bëjnë hesap për tarifat e shkollimit të fëmijëve tyre, bëjnë hesap për të paguar faturat e energjisë elektrike, dërsa këta janë ullur këmkryq, dhe bëjnë duke qeshur hesape makabre me jetë njerëzit, bëjnë hesape sepse janë prishur hesape dhe pazaret e interesave të pista, sepse i është prishur gazmendi i zerove në llogaritë bankare. Sigurisht, kjo qeverisje kriminale i ka ofruar shqiptarëve sot këtë lloj mënyre qeverisje që duhet të rrëzohet. Moralisht kanë dështuar dhe kanë rënë. Mjafton veprimi politik, mjafton protesta jonë, dhe këtë protestë ne do ta vazhdojmë, sepse ne duam që Ilir Meta të dorëzohet para drejtësisë, të dorëzohet para drejtësisë, sikur se gjithë qytetarët i dorëzohen pa drejtësisë të tij, pa drejtësisë të çiftit Rama Meta çdo ditë.